Që rrugës, dhe më thonë, e pam që të vend që të, edhe erdhëm Mu fresku. Të mu fresku, po ta më erdhëm këtë me bërë dur një grunit, dhe më thonë, daneze, edhe tha që keni nevojë, thash që ka mundësi do ujë, të ne tha po më tha që ujën edhe rrymën e powerbankat mi mushë krejt, dhe më thonë që jena bo gati tash, po jena përlahëm, kismet, pindrojna teshat, krejt këtu, edhe t'ju kallzoj veç shpejt e shpejt edhe që kena shti powerbankat do mush, qërë këtë tushin ku e kena, kismet Allah, ujtë baja këtë ftoft, po mirë bëhet, koha është e mirë, që e konën si dili po nëzin, tamam pranverë, që këtë powerbankun, dhe me thonë për mi mushin ato i mush rrymat, po lahëm, po ajmë diçka edhe shihemi masanena. Për ndryshe në Danimark, edhe 80 km kena Rødbyn, kështu që mirë është gjithçka, mirë është të shku. Kalofshit mirë jo, edhe kalofshit mirë edhe na e shihemi në live masanena. Që pro tash jena në Danimark, jena në Rønne 2, qysh ke? Rønne 2. Po. Rønne 2 Danimarkës, unë alim shtë për një pauzë shkurt, u dathëm pak, që ere Maxi shtë për shfrytëzon pushimin, për shijan, po knaqëm mirë, po shkon gjithçka, ju përshëndesim, ju falenderoj për përkrahjen. Shihemi pas pak me live. Shihemi. Ço ço. Hajde. Forca. Hajde.